Rreth 70.000 punonjës kanë marrë ndihmën financiare prej 40.000 lekësh deri më tani. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve ka njoftuar se për paketën e dytë kanë aplikuar 92.000 punonjës, prej të cilve janë miratuar aplikimet për 80.000 punonjës. Janë refuzuar 560 dhe janë mbi 11.000 në proces verifikimi. Deri ditën e sotme janë dhënë 2.7 miliard lek për ndihmën financiare prej 40.000 lekësh. Edhe pse është një nga sektorët më të prekur nga pandemia COVID-19, aplikimet për ndihmën financiare nga sektori i turizmit kanë qenë në nivelin më të ulët. Sipas të dhënave janë bërë në total 794 kërkesa, nga të cilat 29 janë refuzuar dhe 618 janë në proces verifikimi, me punojës në total 4108. Ndërsa në total numri punojësve të këtij sektori që ka marrë ndihmën financiare është 1024 punonjës. Numri më i madh i refuzimeve ka qenë sa i takon kërkesave për ndihmë nga biznesi i madh, me 51 të tilla. Një detaj tjetër është fakti që deri më tani kanë aplikuar për bonusin 40.000 lek rreth 23.556 punonjës të larguar nga puna për shkak të situatës së krijuar nga COVID-19 dhe të gjitha këto aplikime janë aprovuar nga drejtoria e tatimeve, ndërsa në vend të parë për numrin më të madh të aplikimeve ka qenë biznesi i vogël me 53.412 punonjës.